Dashi. Mërkuri, planeti i komunikimit, dialogu dhe fjalve do bëjnë jetën tuaj në çift shumë të bukur sot. Nuk do të keni as mos marrveshje më të vogël me njëri tjetrin dhe do të ndiheni të përmbushur. Beqarët duhet të gjejnë momentin dhe fjalët e duhura në mënyrë që të arrijnë qëllimin përfundimtar. Situata financiare ka për të qenë goxha më e mirë. Demi. Do ngrini në qiell partnerin tuaj sot dhe marrëdhënia në çift ka për të qenë jashtëzakonshme. Bëni në çdo moment ato që do të ndjeni. Beqarët do të jenë në humor të shkëlqyer dhe gati të bëjnë çdo gjë për të përjetuar emocione të forta. Në planin financiar do të keni aspak vështirësi dhe mund të blini edhe disa produkte më të shtrenjta që më parë nuk ishit guxuar. Binjakët. Në jetën tuaj në çift do të ketë goxha tronditje dhe probleme sot. Nuk do të merreni vesh për asgjë me partnerin dhe do të doni gjithçka të dalë juaja. Beqarët do të jenë me shumë fat dhe do të gjejnë më në fund princin e tyre të kaltër. Kombinimi i yjeve nuk ka për të qenë shumë i mirë, kështu që financat ka rrezik të kenë goxha tronditje e probleme. Gaforia. Edhe pse mund të keni disa probleme në jetën tuaj në çift, sot do të jetë optimizmi ai që do të pushtojë dhe do i kaloni lehtësisht të gjitha. Do i pranoni gabimet që keni bërë dhe do i gjeni mënyrën e duhur për t'i korrigjuar. Beqarët do zgjedhin edhe sot të qëndrojnë vetëm dhe do të refuzojnë ftesat. Me financat duhet të tregoheni më të kujdesshëm dhe në asnjë mënyrë nuk do ta teproni në shpenzimet. Luani. Do jeni shumë energjik sot, ju të dashuruarit dhe në çdo moment do përjetoni emocione të jashtëzakonshme. Si ju ashtu dhe partneri, do i harroni problemet e së shkuarës. Beqarët nuk do të kenë durim të presin për personin dhe mund të hedhin hapa të gabuara. Në planin financiar, dëgjojini këshillat e specialistëve sepse në të kundërt mund të keni tronditje. Virgjëresha. Perspektivat në planin sentimental të dashuruarve duken shumë të mira. Do të ndiheni për mrekulli pranë partnerit dhe madje më në fund do merrni edhe vendimin e madh të cilin e keni mshtyrë gjithë këtë kohë. Beqarët do preferojnë të shijojnë çdo moment ashtu si t'ju vi, por duke mos hedhur hapa të rëndësishme. Buxheti do të jetë i kënaqshëm dhe mund të bëni disa investime. Peshorja. Nëse jeni në një lidhje, ka mundësi që sot të flisni seriozisht me partnerin dhe të ndryshoni mënyrën e të menduarit të gjërave. Beqarët do të kenë shumë mundësi për dashuriçka kalimtare dhe pandonjë të ardhme. Nëse do të përfitojnë apo jo prej tyre, kjo do të varet plotësisht nga ata. Në planin financiar, duhet të jeni shumë vigjilent sepse situata mund të përfitojë pa u kuptuar. Akrepi. Nëse kohët e fundit jeni ndjerë të vetmuar apo keni pasur probleme me partnerin, sot do të jetë dita e duhur për të hedhur hapa përpara drejt stabilizimit të situatës. Të dy do bëni përpjekje. Beqarët nuk do e kenë mendjen tek krijimi i lidhjeve, kështu që do ja lënë çdo gjë në dorë kohës. Në planin financiar situata do të vijë duke u përmirësuar, kështu që vazhdoni në rrugën e nisur. Shigjetari. Dita e ekuilibruar ka për të qenë kjo sot hija për ata që janë në lidhje. Her pas here do e keni edhe me momente të lumtura. Beqarët jo vetëm që do të kenë takime, por mund të sakrifikojnë çdo gjë vetëm që të fillojnë një lidhje afatgjatë. Në planin financiar do të kemi disa vështirësi dhe me zor do ja dilni të kryeni edhe shpenzimet e nevojshme. Britjapi. Sot do punoni së bashku për disa projekte gjigande ju të dashuruarit dhe kjo gjë do t'ju afrojë edhe më tepër me njëri tjetrin. Do zbuloni edhe disa anë të tjera të karakterit të njëri tjetrit. Beqarët nuk do të mendojnë as pak për dashurinë sepse do të jenë të ngarkuar me punë. Në planin financiar çdo gjë do të jetë në rregull pasi së fundmi keni treguar kujdes të veçantë edhe për detajet më të vogla. Ujori. Edhe pse Venusi do të ndikojë pozitivisht tek jeta juaj në çift, sërish nuk do të arrini të shprehni dot ndjenjat ashtu si i keni në zemër. Beqarët do të marrin gjërat sa më shtruar sepse po anzituan ka rrezik të hedhin hapa të gabuara dhe me pasoja. Financat do të kenë goxha për mirësinë dhe do arrini të hiqni edhe para më janë për të siguruar të ardhmen. Peshqit. Pas një periudhe të zymt dhe delikate, sot gjërat do të fillojnë të përmirësohen në jetën tuaj në çift. Do të jeni shumë të hapur ndaj partnerit dhe kënaqësi do të shtohen kur të jeni pranë tij. Beqarët do të kenë një ditë pozitive dhe me ngjyra, por sërish nuk kanë për të gjetur personin për të cilin kanë ndërruar. Financat nuk do të jenë as pak të mira, kështu që gabimi më i vogël mund t'ju çojë në katastrofë.